Amanet, paj zotin, amon, amon, si om t'ire zi. Qar halli kemur se si t'ire mos kem halli, mi ka t'iron s'pa halli, na t'shmejnë më qërët bëj, që t'bëj, të rujt pulluma, atë mos mi hajnë e i moc, moj qatisa. Amon, në i skiftar në moj qilit, atë ruja to të dyja, atë rujt prona ta, atë ruja to të dyja, si abungjie jo në ato, si njofi rrug të Tironës. Po ti sigur i ke gocat e tua, mu avashin qi? Po ku kon rob tjetër përveç me ato këtu mi maj përgjësion, uvën... Ramadan Kamza! Efti Miga fituam! Efti Kushiga! Ramadan do! Këtë Ramadan kje! Kemi zëtë kje tina! Amis e qina! Kemi gjysëm leka! Amis e vjeq! E surat kje tina 2 milionit gjysëm lek! A qar do pisht? Ja pe goju, na e qar do! A pe goju, qa do pisht? A qar do? Pojnë të tjetëri atje! A me pisni ju me gjithë që të e mineve! Qeri ma tozit! Du shumë! Ramadana! E zumë s'ke ti në 2 milionit qësëm lek! Hallo! Po që nga këtimi në madano? E zot një Ramadan fitove, a e zure e ti s'ke ti në si punan! Po të zonë, të rosi, të jasë e mërgje! Fituam! E, të shë Ramadan kërë, e shikon sa këmë mbari që jemi, a? 2 milionit qësëm lek a ti, 2 milionit qësëm lek a neve! Qarë do përsh të ashime se lëvijen ti, a? A, të edhe ti s'ketinën si neve, vure, që më shikon? Si me e vuna si ju, e vuna unë si ju, e për ju si mu s'ketinën, mas me njofse. E o mirë që nga gëzimi e kam tina i the, neve i vumë u aky. Po mirë, ma tamë, që rubi e këshu një, si si qesh një surati, ke fitu 2 milioni qësë lek, qesh i qike, qesh i qike. S'ko fitu! Si? Pse? Shtova qelci, 1.2! Se zëm dilë që 2 milionit gjysë mu, do posha si mjeshtër, do shtosha qëllëcim për 3 milionun. O qëllëcë! O drogba! O malarik! O mos më kalof shkallagje, o drogba, se pos të bona me shqit skrap, mos më thonë që Ramadon kafsha. O qërët them, o pos të akonëzia të mishin. Po qëmbet në zi ty më jau, qëmbet në zi ty më jau. Ama dano, do me thënë, nuk e fituar t'i pëshem. Jo, mës ma kujto, o qëllës, o qërën bëgjerë, më uzin vjemër, ja. Jo, mirë, se do fitoj më prapë edhe ti si pa. Pa, me pak e na për t'fitu prapë, i erbi dacim kosmi, nuk vje dy herë, ja. Jo, jo, Ramadano, se tani që e mësuam ne si vjetë s'kedina dhe si vitohet, s'kemi pa t'punuar me, apo jam i kushike? Pa, me pas ke për t'punu, mos a veta kon thonë këshu, pa i erja pa dhia deles. Ue, si më vjerë më rjau. Po, shonë si filestarit mirë. E, filestar, pastor, filestar, fituam 2 milion e gjysë më leka me me pa. 2 milion e gjysë më rjau. O qëllës, o njerë që pa stadium, o pa fushë, pa që të themu ty, ishala vi, nuk o anglezi, o prish stadiumin. O, si më vjerë më rjau, që mu të shmu më? Po, mu që e do mjepni? Në rëtë japim këti me këshurizka? Kemi me duha dhe për dyra, Matano. Rof, që rof, fitofsh mis botën, mis globin, i shala, jere, bi. Hojer. I busqeshje. O, ty të rafshin dhomët në tokë, i shala, mos i gjetë shmo. Një apësh i busqeshje ti me këtë kaptin si kokashta. Pa më tregoti mu se ti, që, ku që uvu një nëshqit, ma ja. Bje 500.000 lek, aty mësës gjatë, bje 500.000 lek. Sa do 500.000 lek? E, mi 500.000 lek. 500.000 lek? E. A, si, e. 500.000 lek. Qash ndeshje i vura vetu me eftimikën, ty nga tregove ti, si. O, ku që më zove me buske ti njove, me mos me njove se me qërë boti dy ndeshje. Pas kini fa juve se ke shpjatej me ponsheni, i hongri 6 mandarina me mjeskja, me gjithë gjithë. Po limonat që kaloha ty basi gori shëftak, putka i kokër, e ka mushja stikun aty e në dyshikun, i haju tatë më korqmi, i haju, apo ka hapë në i kioska ty përshet limonat tem. E, o si bene ti, ca në vajti sy, qka ca në i këdhen, vetë mus në i përben të ashi. Qinë mas përmen me, më më ka Silvia 200 lek borë që më nëse 4 nja përmen për notë me. Mas ma përmen, thot, leket, ka ardhë mjerim, nuk kam që me po, po kjo, dy kokra vez me mjes, qërë. Qa vezës tua ti? Për qa vezë e ke fjallën se mu shkove i bleva vete duqani? Pa vezë të tuja i hangra unë mi gatovi se lvija pa dasheme. E në vend prizori një shku një të morë dy vezë plumash. E në vend me morë vezë këshu mistrecash një të morë vezë balish. 500 euro i vezë, jemi euro dy vezë. Ua, e të thashe një qintirë, shko këthia se am të vocë klajoti nata shiha. Qa kam grenë
vez blu ma shumë shemull? E me ato që ishin kështu të bardha, qaj, ka onë kërti? Po ato kishin edhe stampën e kuqe, të le poshki bardhë. Qi stampi, po pra një vez balliu, se e bo me stampë balliu. Që jam të regote mu? Se e bo 500 euro i vez. I mi euro, dy vez nuk i hasna i shehik, ma ja, i ka onë kër ju të dyja. Jo, unë se nga, kjo i engri të dyja se ishin të vockla, të rritet kjo ja. Ama të no, me që i kam kërna të gjengje? Qa thu ti me gjithme një ongre? Një ongre! O, të në shika për dali së qep mund bal, majen men, mund bal, 1500.000 lek, se vetë mund e ko milacin, e nësë bo më fajte, duhet më u kapë në ko, bje 500.000 lek. Jepja, kushurike! Jepja, po të them jepja, se do më dali në qep mis balit, e do më dhrasin mis qepi, pasa jepja, kushurike! O, bon, prej që u beri gazi botës, lere qa thota i të shi! Një korqarja, një me nuk lehen më ja, duke në korqarjet më ja. Këto në kumë qefin legët arrojnë ku i konë qef më ja. Aq thell i fusin tokë. Moj, kushurike, po më kruhet, moj. A shu filo të të kruj 200 këmë përdatë, se kërë dy veje, ma e men. O, baba, filoj, bje 500.000 lek. Jepja, kushurike, jepja, po të vem, jepja, kushurike, do më nalizim. Mirë, se ne po vejmë të marim lekat edhe po i ndulli sqipi, kësa ja do të japim? Pa, ajme budalat që kjo po mos të delë në i britu, ajtë marim leka ta shqipa. O, qëllës, o, meto, po vina to dy katunajet, mëse e pare, tu jes një ka barku javës, hajtë shnetë.